Lëvizja rinore për integrim gjithmonë ka qenë një zë i fortë i mbrojtjes së interesave të rinjve dhe kryesisht të maturantëve. Unë e them me keqardhje këtë gjë, i tillë sistemi maturës shtetërore i cili na sjell një problem dhe një ngërcë të jashtëzakonshëm ne për t'u hapur me tregun e punës dhe më pas për punuar gjithë bashku për të shërbyer vendit, se mos harrojmë gjithë dijet tona që ne marrim gjithë ai bagazh njërisht na vjen në gjimnaz dhe konkludojmë maturën shtetërore. Prandaj ne gjithmonë jemi të interesuar që sistemi maturës shtetërore të jetë një sistem ku brenda ka barazin, ka meritokracin dhe transparencën. Ka barazin për sa i përket rregullave të lojës. Asnjë maturant nuk mund të fillojë lojën ose garën për të shkuar në universitet me rregulla jo të barabarta. Prandaj duhet një sistem rregullash të barabartë për të gjithë. Sepse diferencën e bën meritokracia, diferencën e bën ju me njërit tuaj, diferencën e bën ju me aftësitë tuaj që keni, dhe jeni ju pasaj ato cilët fal punës tuaj gjatë maturës shtetërore fitoni të drejtën për të shkuar në universitet. Por mbi gjitha, ne duhet të kemi një sistem transparence, sistemi i cili i shërben maturës shtetërore dhe na shërben gjithë ne. Sistemi i cili na shërben po themi dhe në formëzimin tonë si individ, në kulturën europiane që ne bëjmë pjesë. Ndaj shpeshherë themi që ta përshtasim maturën tonë shtetërore në një sistem të maturës europiane. Për arsyen e thjesht sepse një nxënës i cili ka përfunduar maturën shtetërore duhet të jetë i aftë në njërit e ti që të përballet me tregun e punës dhe jo thjesht të mbaroj maturën shtetërore dhe po shkojmë një deg ku është rrota e fatit që na zgjedh dhe është fati i cili pasaj na orienton ne në rrugën tonë profesionale. Por duhet jemi profesionist dhe bëhemi profesionist me një sistem arsimor i cili na shërben. Ndaj ne do lo bëjmë jashtëzakonisht shumë. Dhe këtë vit kemi fatin tonë të jashtëzakonshëm, sikurse e tha dhe zoti Vasili, që në grupin parlamentar të Lëvizjes së Listës për Integrim bën pjesë edhe një herë, që është në kryetari i Lëvizjes Rinore për Integrim. Ky është fat i jashtëzakonshëm për gjithë ne, sepse interesat tona do mbrojnë një zakonisht shumë dhe duhet një zë i fortë i mbrojtjes së kësaj kauze. Kjo nuk është kauze e lirisë, jemi të qartë gjithë, sepse shpesh herë mendojni se po thotë kauze e lirisë bënim një mujë parazitave këtë gjë, ne e thonim që ja po bëjmë fushat. Kjo nuk është kauze e lirisë. Ne nuk kemi proces zgjedhor që të bëjmë këtë takim. Kjo është kauze e rinisë shqiptare. Dhe si e tillë, ne gjithë bashku duhet punojmë që këtë kauzë ta kthejmë në shërbim vendit. Se fundi fundit matura shtetërore i shërben Shqipërisë dhe i shërben vendit. Unë dua t'ju falenderoj jashtëzakonisht shumë për gjithçka të mirë që na keni dhuruar, të gjithë maturantët, në veçantë maturantët e Lëvizjes Rinore për Integrim për një punë të mrekullueshme që kanë bërë në këtë drejtim, kanë suportin tonë të jashtëzakonshëm që kjo çështje të mbyllet një herë për gjithmonë, sepse nga një bisedë që patëm me maturantë dhe me këtë duhet të mbyll, më tha: "Na është bërë matura shtetërore thasë një copë me arna. Çdo vit shtojmë nga një rregullojmë nga një gjë, bëjmë nga një gjë. Ka ardhur momenti me përfaqësimin ton parlament me Kedin, me grupin ton parlamentar, me përfaqësimin ton në qeverisje, t'i japim zgjidhje një herë për gjithmonë maturës shtetërore, me qëllim mos jetë ajo copa me arna gjithmonë mendojmë ta rregullojmë, po t'jetë matura shtetërore që shërbej vendit. Unë ju falenderoj dhe na keni në mbështetje gjithmonë, sepse e thashë një herë, kjo nuk është vetëm kauza jona, po është kauza e rinisë shqiptare. Faleminderit."